Zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në Ditari në orës 19 kundër zhvillimet kryesore të ditës veçojmë. Partia Demokratike kërkoi ngritje në një strukturë të posaçme me ndërkombëtarët për reformën zgjedhore në tryezën e organizuar nga OSBE. Propozimi që përjashton deputetët zëvendësues të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk bind ambasadorin Boshart. Lulzim Basha fajsoi Edi Ramën për dështimin e dialogut mes palëve politike për të argumentuar pjesëmarrjen e opozitës në tryezë. Basha u shpreh optimist për mbështetjen e ndërkombëtarëve ndaj propozimeve për reformën zgjedhore. Këshilli i lartë i prokurorisë kualifikon nga gara për kryeprokuror Lulzim Alushajn, i cili nuk plotson kriterin e eksperiencës mbi 15 vjet si jurist. Vijon gara për Markun, Çelajn dhe Memçajn. Mirëmbrëma, unë jam Erion Dushi, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ ku për zhvillimet kryesore të ditës do kem gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë edhe kolegët Elona Gjylmi, Klementina Cenkollari, Anduena Labani dhe Xhevahir Qerdaku. Por ndalemi fillimisht tek të tjerë tituj kryesor. Nancy Pelosi njofton nisjen e procedurave për shkarkimin e Trump. Demokratët pretendojnë se Trump kërkoi ndihmën e Ukrainës për të hedhur baltë mbi ish zëvendës presidentin Joe Biden dhe djalin e tij. Shtohen misteret e vdekjes tragjike të boksierit Boris Tanchov. Miku i tij Ruslan Nikolov tregon se viktima u forcua nga trajneri personal të konsumonte një substancë të panjohur përpara ndeshjes. Në plan të parë reforma zgjedhore, opozita shkoi në tryezën e saj me një propozim konkret, atë të fuqizimit të ndërkombëtarëve dhe anashkalimin e deputetëve të rinj në kuvend. Në tryezë pati tensione që u reflektuan dhe me largimin e përkohshëm të Rudina Hajdarit së bashku me anëtar të tjerë të Komisionit të Reformës. Në cilësinë e teknicenit, i Vikaso, sekretari i PD-s për çështjet zgjedhore, mbërriti ndër të parët në tryezën për ndryshimin e sistemit elektoral. Madje edhe para bashkëkryetarit të Komisionit të Posaçëm, Damian Gjiknuri, që pas shtrëngimit të duarve dhe buzëqeshjeve të fillimit, i kujtoi burgun. Asnjë komision që ka në përbërje dhe drejtim individ që duhet të ishin në burg për krime elektorale nuk gëzon legitimitetin për realizimin e reformës zgjedhore. Mbasi bëri të qartë se opozita nuk njeh legitimitetin e komisionit Hajdarit Gjiknuri, që duhet të ndryshojë kodin elektoral, Kaso propozoi që reforma të kalojë në dorë të ndërkombëtarëve. Një strukturë e përbërë nga përfaqësues të organizmave ndërkombëtar, si OSBE, ODIHR, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një përfaqësues i parlamentit monopartiak dhe një përfaqësues i opozitës së bashkuar. Sekretari i PD-s u largua, duke lënë pas tension mes maxhorancës dhe opozitës parlamentare. Ky fundit në shenjë proteste braktisi përkohësisht mbledhjen. Doni të anashkaloni Komisionin e Reformës Zgjedhore, ju ftojmë që gjeni votat me ata që doin të pajtohen në hotel. Refuzimi i parë i formulës së PD-s erdhi nga vetë ambasadori i OSBE-s Bernd Boshart, i pyetur nga CNN. Nuk po e qeverisim ne këtë vend. Nuk kemi zgjedhur ne me votë këtu nga shqiptarët, ne sigurisht që mbështesim vendin. Pas mblodhjes grupet parlamentare, opozita u rikthye duke theksuar se nuk e braktisë reformën. Ishte shpërfillse dhe e papranueshme. Duhet kishin toleruar një person i cili mundohet të bllokojë procesin. Kemi 2 bashkëkryetar, jo 3 bashkëkryetar. Kjo është e papranueshme. Nga 2 orë ti vërdall, shikon gjithë lajmet se janë lajme dhe tani na vjen të mundohesh të justifikohesh, pse mungove. Edhe mos u merr me bashkëkryetarin tonë. Bashkëkryetari tonë i Partisë Socialiste do jetë Damian Gjiknuri. Do apo nuk do ti? Por pavarësisht të gjithave, bashkëkryetari i Komisionit të Posaçëm të Reformës Elektorale, Damian Gjiknuri, e quajti tryezën një sukses. Unë kuptoj tensionin që ka opozita jashtëparlamentare me opozitën parlamentare. Këto janë çështje përtej mundësive të një objektive për të rregulluar. Një gjë duhet të them që për mua tryeza është një sukses për sinjalin e parë politik të dialogut. Reforma zgjedhore duket se i ka dhënë mundësinë palëve politike në Shqipëri të kenë një kontakt të parë publik pas disa muajsh përplasjesh të ashpra. Gazetarja jonë Elona Gjylmi ndoqi nga afër tryezën ku pati debat të vazhdueshëm mes palëve. Ne do të lidhemi tani drejt për drejt me të. Elona, mirëmbrëma, përveç përplasjeve, sikurse u pa edhe nga materiali i përgatitur, a ka ndonjë pikë që i bashkon të gjitha palët në një?
Erion, ajo që i bashkon është pikërisht rëndësia e ndryshimit të reformës, konkretisht kodit elektorali i cili herën e fundit që është ndryshuar me dakordsi ka qenë në kohën kur bashkëdrejtoi komisionin nga Damian Gjiknuri dhe Ilir Rusmajli. Palët gjithashtu ndajnë mendimin se duhet ndryshuar edhe ligji për partitë politike, por jo për referendumet, një propozim i ardhur ishte as nga Partia Demokratike. Ndërkohë, dakordsia e vetme midis opozitës parlamentare dhe asaj jo parlamentare është pikërisht largimi i Damian Gjiknurit si bashkëkryetar i Komisionit të Reformës Elektorale. Elona, propozimi i Partisë Demokratike praktikisht përjashton nga procesi deputetët zëvendësues të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim në parlament dhe kjo ngre edhe dyshimet përkatëse për sa i takon kësaj çështje për numrin e caktuar të votave për miratimin e një kodi të ri zgjedhor dakordsuar mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për integrim. Por në votimet në parlament, a kanë qenë kompakte deputetët e opozitës apo sërish mund të gjenden element për ta kaluar këtë kod? Ajo që mbeti e interpretueshme nga fjala e zotit Ivikaso ishte nëse ai propozonte dhe konkretisht Partia Demokratike propozonin që ndryshimet në kodin elektoral të dakordsuara në mënyrë bipartizane midis parlamentit një partijak, antarëve të parlamentit një partijak, siç thajeva ai dhe Partisë Demokratike dhe opozitës bashkuar jashtë parlamentit, do të ishte referendumi apo do të ishte parlamenti ai që do ta vendoste me votë produktin e dakordsuar jashtë kësaj strukture. Ndërkohë, ajo që vlen theksohet është fakti se opozita gjatë gjithë votimeve të fundit në kuvend ka qenë jo e unifikuar. Gjatë denoncimet që zoti Alit Valteri bëri në prokurorinë e Tiranës për dekretet e presidentit Meta dhe koncesionet për rrugët në veri dhe në jug të vendit, pikërisht akuzoi disa deputet të opozitës se ishin të shitur tek majoranca. Nuk përjashtohet mundësia që këta deputet ose edhe të tjerë të bashkojnë votat me majorancën për të ndryshuar kodin elektoral, ashtu siç është dakordsuar me opozitën jashtë parlamentit. Elona Gjylmi, të falenderoj për informacionet që na përcolle. Do shkojmë në një tjetër lidhje me Klementina Cenkollarin, pasi paralel me tryezën e reformës zgjedhore, Lulzim Basha u shfaq herët në mëngjes në një bashkëbisedim me gazetarët. Pavarësisht se kishte dërguar në këtë tryezë sekretarin e tij për çështjet zgjedhore, Basha nguli këmbë se Partia Demokratike nuk ka ndërmend ta njohë komisionin parlamentar të drejtuar nga Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari. Klementina, pyetja e drejt për ty është, ti e pyete zotin Basha në lidhje me refuzimin e tij për të punuar me opozitën parlamentare dhe i rikujtove se duhen votat e saj në kuvend apo jo. Cili ishte reagimi i tij? Po, zoti Lulzim Basha i gjen në zgjidhjen përsëri tek faktori ndërkombëtar. Ai ka besim se njësoj sikur se u veprua me reformën në drejtësi, kur u detyrua i gjithë kuvendin e Shqipërisë të miratonte me votë unanime reformën në drejtësi, në të njëjtën mënyrë faktori ndërkombëtar do të ndërhyjë dhe do të bindë edhe opozitën që është sot në kuvendin e Shqipërisë. Po aq zoti Lulzim Basha tha se ky është një qëndrim i rakorduar edhe me partitë e tjera aleate të Partisë Demokratike, pasi sigurisht kjo përjashton, pra propozimi i Partisë Demokratike përjashton gjithashtu edhe përfaqësitë e partive të tjera aleate, pasi kërkohet që prezent të jenë vetëm përfaqësues të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste. Klementina, ndryshimi i sistemit zgjedhor është një nga kërkesat kryesore të aleatëve të Partisë Demokratike, por edhe opozitës parlamentare. Socialistët deklaruan në tryezën e sotme se janë të gatshëm ta diskutojnë atë. Po qëndrimi i Bashës, cili është, dua të them, a është sistemi prioritar për Partinë Demokratike? Po, edhe zoti Lulzim Basha nuk e përjashtoi mundësinë për të rishikuar sistemin, duke e bërë atë objekt fillestar të diskutimit, por puna sipas Partisë Demokratike duhet të nisë nga një tjetër objekt që është financimi i partive politike. Partia Demokratike kërkon që financimi të jetë 100% nga buxheti i shtetit dhe në këtë mënyrë sipas saj duhet të shkohet drejt kriminalizimit të financimit të errët të partive politike. Një propozim ky që Partia Demokratike në fakt e ka prej kohësh dhe që duket se do ta bëjë pjesë edhe të platformës së saj në kuadër të asaj që ka bërë të ditur që do të ketë një platformë për zgjidhjen e krizës politike në vend. Zoti Basha pati sot një diskutim të gjatë me gazetarët, megjithatë Kronika në vijim sjell një përmbledhje të deklaratave kryesore të tij. Lulzim Basha zgjodhi të dalë përballë medias si rrallë herë në orët e para të mëngjesit.
në të njëjtën kohë kur mbahet tryeza e reformës zgjedhore. Ai përforcoi qëndrimin e opozitës së bashkuar për të mos e njohur Komisionin e Posaçëm të Parlamentit. I ashtu quajturi Komision Parlamentar për Reformën Zgjedhore nuk e ka legjitimitetin, sepse nuk është prodhim i një parlamenti legjitim. Propozimi i opozitës për një strukturë ekstraparlamentare me përfshirjen e ndërkombëtarëve, sipas Bashës garanton transparencë dhe gjithëpërfshirje, edhe pse në fakt në përbërje kërkohet të jenë vetëm PD dhe PS. A2CNN e pyeti krye opozitarin se çfarë bënte të ishte optimist, se opozita nuk u vënd, ishte e gatshme të votonte një reformë tek e cila nuk përfshihet. Alibira. Po pse votat e kriminalëve në parlamentin e kaluar që ngritën duart për reformën drejtësi, si erdhën? I lindin zemër Mark Frokut që të votonte për reformën drejtësi. Bëjmë naivin tani. Prandaj kemi kërkuar rolin e komunitetit ndërkombëtar. Basha u shpreh i gatshëm të diskutojë për ndryshimin e sistemit, por tregoi nga duhet të niste puna e reformës. Financimit të partive dhe financimit të fushatave, ku ne kemi një propozim të qartë, financim 100% publik dhe kriminalizim të çdo financimi jo publik. Kryedemokrati përsëriti qëndrimin e opozitës se dialogu po bllokohet nga Edi Rama, por u duk se kishte zbutur qëndrimin ndaj tij, ku shmangu një përgjigje direkte nëse në platformën e demokratëve për zgjidhjen e krizës kërkohet ende largimi i kryeministrit. Ai dhe Partia Socialiste duhet të reflektojnë për përgjegjësinë e thellë që kanë për të krizë të rëndë ekonomike, politike dhe sociale, t'i hapin rrugë vendit. Mirëpriti vendimin e Bundestagut gjerman për të hapur negociatat me Shqipërinë, Meritat i mori për vete, Ramës i la përgjegjësitë. Ky dështim ka vetëm vullin e tij dhe ai duhet të përballet me pasojat për këtë dështim. Po ka qenë pikërisht insistimi i Partisë Demokratike dhe imi personalisht që ka hapur një tjetër hulli diskutimi edhe në mes në gjirin e më skeptikëve. I pyetur nëse ndan të njëjtën ngadishmëritë Astrid Patozit për të bashkëpunuar për zgjidhjen e krizës, Basha shmangu emrat konkret, por dërgoi mesazhe në disa adresa. Është shtrirë për çdo person dhe çdo faktor që ndan qëllimet dhe objektivat tona. Klementina Cenkullari të falenderoj për këtë lidhje direkte dhe informacionet që na përcolle. Ne do rikthehemi sërish tek tryeza e reformës zgjedhore, pasi kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi tha se largimi sekretarit për çështjet zgjedhore të Partisë Demokratike Ivi Kaso nga konferenca për tryezën zgjedhore ka qenë një moment emocional. Kryemadhi tha se prania në tryezë ka qenë për të dhënë mesazhin se integrimi është më i madh se sa interesat politike. Atëherë mund të ketë qenë një moment emocional i tij, sepse ne si tryezë opozitës vendosëm që do të marrim pjesë vetëm në seancën e parë. Zoti Basha ka qenë i deleguar nga tryeza e opozitës që të bëjë të qartë me zotin ambasador të OSBE, sepse ne nuk kishim një draft të agjendës për hir vërtetës. Ne na erdhi një ftesë e cila për hir vërtetës ishte pak e çuditshme, që erdhi menjëherë me letrën e hapur të dashurisë zotit Rama ndaj partive të opozitare. Pra si ftesa për konferencën e OSBE, si letra e zotit Rama erdhën në të njëjtën kohë, por nuk ishim draft, vetëm mbasi opozita mori vendimin që do të marri pjesë, ne na u dërgua një agjendë nga zyrat e OSBE-s, që për mua mund të jetë proces teknik, por mund të jetë dhe mungesë serioziteti, sepse nuk mund dërgosh një konferencë për kryetarët e partive pa një agjendë, se për çfarë do të flitet dhe për çfarë do të diskutohet, pavarësisht se konferenca sot organizohen pafundësisht në gjithë Shqipërinë, duke filluar që nga bota ekonomike të tjera me radhë. Por ajo që dua të them është që prezenca jon atje ka qenë për të dhënë një sinjal, duke pasur parasysh që çështja e negociatave të Shqipërisë është shumë e rëndësishme se sa interesat politike të partive politike. Çfarë mendojnë ekspertët e zgjedhjeve për zhvillimet e tryezës së sotme? Elona Gjylmi bisedoi me Ilirian Celibashin dhe Afrim Krasniqin. E ndjekim. Fillim të dialogut politike sheh eksperti i zgjedhjeve Afrim Krasniqi tryezën e së mërkurës për reformën zgjedhore dhe propozimin konkret me cilin PD u paraqit.
do thotë që është përpjekje opozite për të hyrë në sistem përmes mekanizmave që ai ka në dispozicion. Dhe mekanizmat që kanë në dispozicion janë përdorimi i faktorëve ndërkombëtar si urë lidhëse dhe si mundësi për dialog politik jashtë parlamentit. Pavarësisht se deri në arritjen e kompromisit do të ketë shumë punë dhe vështirësi sipas Iliran Celibashit, ish ministër dhe kryetari i KQZ-s, e rëndësishme është që palët të ulen në bisedime. Të paktën të ulen dhe ta dëgjojnë njëra tjetrën dhe pastaj të vendosin ashtu sikurse ato kanë interesat e tyre. Në pritje që PD të detajojë propozimin e saj, të dy ekspertët ndajnë idenë se kompromis duhet edhe brenda dy opozitave. Vendimarrja në fund fare do jetë vendim parlamenti dhe për sa kohë që opozita kryesore nuk është parlament, është i detyruar gjej një kompromis edhe me pjesë të tjera të përfaqësuara në parlament. Partia Demokratike përfaqëson një peshë të rëndësishme specifike në skenën politike shqiptare dhe shumë e rëndësishme që ajo parti tjetë e përfshirë dhe opozita jashtë parlamentare tjetë e përfshirë në këtë proces. Sigurisht nga ana tjetër nuk mundet të injorohet fakti që Parlamenti shqiptar ka të përbërje që ka dhe kontributet e gjithë secilit antar të këtij parlamenti nuk mundet të injorohen. Krahas reformës elektorale, PD propozon të ndryshohet dhe ligji për partitë politike dhe ai për referendumet. Ne konsiderojmë të domosdoshëm. Ndërkohë që në Tiranë politika diskutonte për sistemin zgjedhor, në Shkodër Jozefina Topalli fliste për sistemin politik. Ajo e krahasoi politikën e sotme me jetën e saj gjatë diktaturës, kur i hiqnin emrin dhe fotografinë nga tabela e nderit duke nënvizuar ngjashmëritë. Pa i përmendur emrin, Topalli shigjetoi ashpër kryedemokratin Lulzim Basha, për të cilin tha se për të ruajtur karrigen dogji mandatet dhe bojkotoi zgjedhjet. Duke ndihmuar në rritjen e imazhit të Universitetit të Shkodrës Luigjë. Rreth 40 vjet pasi hoqën emrin nga çmimi i parë në Olimpiadën e Matematikës, Jozefina Topalli u rikthye në Universitetin e Shkodrës ku u nderua me çmimin e karrierës. Kam pritur mi 40 vjet marrë përsëri këtu, kësaj radhe për një çmim me emrin tim. Dhe unë ju falenderoj. Ndërkohë që në Tiranë politika fliste për sistemin zgjedhor, në Shkodër ish kryetaria e parlamentit ju referua jetës së saj si rrëfim për të vënë theksin te sistemi politik. Kujtoj i matë që më thoshte, neve na kanë shpallur armiqtë të popullit. Si mendon se mund të lejnë të ndjekësh studimet e larta? Sepse unë isha armik e popullit, unë prapë se nuk e kuptoja. Por kush mendon se historia nuk përsëritet, gabohet. Nëse sot guxon të thuash çfarë beson dhe kritikon shefin, përsëri armik mund të shpallin. Mund të thonë se je përsëri deklasuar, biles edhe kolaboracioniste. Qartësisht shigjetat e ish nënkryetares së PD-s ishin drejtuar mbi kryetarin aktual të serisë blu Lulzim Bashën. Unë kur nuk e kisha parë në ëndër të bësha kryetare e parlamentit. Por kurrën e kurrës nuk mund të besoja se në liri vendi ynë të vunte nga mungesa e përfaqësimit sepse dikujt për të ruajtur karrigen e vet i interesonte djegja mandateve dhe mos hyrja në zgjedhje. Kur unë fitova një eksperiencë të madhe dhe isha më kompetente se vite më parë më larguan. Kam hyrë në politikë kur koha ishte që të kualifikohesha. Më nxorë nga parlamenti kur kisha kompetenca dhe kualifikimet e duhura. Krijimi i forcave të reja politike, thot Topalli, është vetmja zgjidhje nëse forcat e vjetra do të refuzojnë të reformohen. Politika jonë është në krizë të thellë. Vendi është pa përfaqësim. Ekonomia nuk ecë, nuk ka as qeveri, as opozit. Ato kanë deformuar demokracinë e prisht. Ata ose bëjnë pazare, ose bëjnë shantazhe ndaj njëri tjetrit. Është më mirë të ikun 4 shahista e të rrinë shqiptarët këtu në vendin e tyre. Nëse forcat e vjetra politike nuk reformohen, ka vetëm një zgjidhje, një lëvizje të re, lëvizje për ndryshim. Për televizja shpresat i ka të rinj të shoqërisë. E ndërsa klasa politike u zgjua sot me zhvillime të reja brenda saj, kreu i shtetit vjen me një mesazh që ka si referencë presidentin amerikan Donald Trump. Nuk ka demokraci pa sovranitet. Me këtë shprehje të Trump, presidenti Meta duket të tregohet mbi palët. Në videon e postuar në rrjetet sociale, presidenti ndau një moment nga fjala e Donald Trump që e cilësoi shumë domethënëse. Të dashur miq, e adhuroj këtë thënie të presidentit Trump, shkruan ai, nuk ka demokraci pa sovranitet.
Por ndërkohë që Meta poston video të presidentit Trump, nga kryeministri Rama na vjen fotoja tradit, ajo e takimit të tij me kreun e shtëpisë së bardhë. Takimi mes tyre ka ndodhur në New York gjatë punimeve të samitit të Kombeve të Bashkuara. Lajmin e bëri publik vetë shefi i qeverisë, duke postuar në mediat sociale edhe një fotografi të cilën e ka titulluar Foto e ditës. Përveç kryeministrit Rama dhe presidentit Trump, prezent ishin dhe bashkëshortet respektive, Linda Rama dhe Melania Trump. Do ta ndërpresim këtu këtë edicion informativ vetëm për pak çaste publicitet. Rikthehemi pas pak. Jemi sërish me Ditari në orës 19. Kryeministri Rama është takuar në New York me homologun nga Maqedonia Veriore Zoran Zaev dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Ky i fundit, i cili konfirmoi dhe takimin, tha se që të tre do takohen në datat 9 dhe 10 tetor në Novi Sad. Kryeministri Edi Rama do të vizitojë Serbinë me 9 dhe 10 tetor. Njoftimi erdhi nga presidenti Aleksandar Vučić, i cili përmetije se është takuar në New York me shefin e qeverisë shqiptare në sajt asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Bashkë me Ramën do të jetë dhe kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev. Qëllimi i këtij organizimi nga Vučić është thellimi i bashkëpunimit rajonal dhe heqja e pengesave tregtare. Ne dëshirojmë që të lidhemi ekonomikisht dhe kështu të dalim përpara Bashkimit Evropian dhe të tjerëve si një blok i përbashkët. Vučić u takua në New York edhe me kancelaren gjermane Angela Merkel. Presidenti i serb nënvizoi se mori garanci nga Berlini dhe Parisi për intensifikimin e dialogut Kosovë-Serbi dhe përgjetjen në një zgjidhjeje. I pyetur lidhur me një takim të mundshëm me presidentin e Kosovës, ai u shpreh se nuk ndodhi kurrë, pasi nuk mori ndonjë ftesë nga Hashim Thaçi. Vučić lëshoi edhe një provokim për të. Sidoqoftë, Thaçi njësoj si Vuk Jeremić vetëm ecën në korridorët e New Yorkut. Kësaj deklarate, presidenti i Kosovës ju përgjigj duke publikuar një fotografi bashkë me kryeministrin Rama në rrjetet sociale me mbishkrimin diku nëpër korridoret e OKB-s. Në Kosovë nis zyrtarisht fushata 10 ditore për zgjedhjet e parakoshme të 6 tetorit. 25 subjekte politike marrin pjesë në zgjedhje që do të monitorohen nga rreth 100 vëzhgues të Bashkimit Evropian. Partitë politike nisën zyrtarisht fushatën 10 ditore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 6 tetorit, edhe pse fushata në terren ka nisur që para caktimit të datës muajin e kaluar. Gjithsej 25 subjekte politike, nga të cilat 20 parti dhe 4 koalicione, do të konkurrojnë me rreth 1070 kandidat për parlamentin 120 vendesh të Kosovës, ndërsa të regjistruar janë mbi 1.900.000 votues. Policia e Kosovës dhe mekanizmat e tjerë për mbarvajtjen e procesit zgjedhor thonë se janë duke bashkërenduar planet e veprimit për të siguruar një proces të qetë. Kërkojmë nga gjithë që të ketë bashkëpunim dhe të ketë raportim të rasteve eventuale që mund paraqiten si gjatë fushatës ashtu edhe ditën e zgjedhjeve. Policia është e gatshme të përgjigjet gjitha situatave. Kemi bashkërenduar veprimet tona brenda planit operativ të brendshëm të prokurorit të shtetit, njëkohësisht edhe do të jemi në zbatim të procedurave standarde të veprimit me policinë e Kosovës. Bashkimi Evropian ka filluar vendosjen e një misioni prej 100 vëzhguesish për zgjedhjet e 6 tetorit. Zgjedhjet po shoqërohen me thirrjet e organizatave vendase dhe ndërkombëtare që qytetarët e Kosovës të mos i votojnë kandidatët e partive politike që janë të akuzuar apo dyshuar për korrupsion. Këshilli i lartë i prokurorisë kualifikoi nga gara kandidatin për krye prokuror Lulzim Alushaj. Gara vijon ndërkohë për Arta Markun, Ulsian Çelën dhe Fatjona Memçajt. Eksperienca penalizoi Alushajin, i cili nuk përmbushte kriterin e 15 viteve punë si jurist. Ti marrim me radhë të gjithë kandidatët sipas rrjedhit alfabetik dhe secili antar i këshillit, pasi ka bërë detyrën e shtëpisë në thonjza për të konsultuar dokumentacionin që unë përmenda, të shpreh mendimin e tij në lidhje me këtë fakt. Pra, nëse kandidati në fjalë i plotëson ose jo kushtet, dhe në përfundim këshilli do të votojë për të marrë një vendim për miratimin e një liste me kandidatët të cilëve ju çelet drita e jeshile për të vijuar më tej me garën dhe potencialisht të ndonjë kandidati, kandidimi i cilit ndalohet në këtë fazë. Dhe ai që u skualifikua nga këshilli nga gara për karikën e kreut të organit akuzës ishte Lulzim Leçaj. Avokati që konkuronte nga radhët e shoqërisë civile nuk plotson kriteret që parashikon kushtetuta. Arsyetimi i detajuar për përjashtimin e Alushajt. Alushaj nuk plotson kushtin e pasjes 15 vjet përvojë pune si juristi spikatur.
e parashikuar në nenin 148A.3 e Kushtetutës dhe ligjin 97 i vitit 2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë. Rezulton se kandidati është diplomuar në vitin 2004 dhe në këto kushte deri më datë 29 prill 2019 kanë kaluar më pak se 15 vjet nga data e diplomimit të kandidatit Alushaj. Kandidati nuk ka plotësuar rregullisht deklarimet për plotësimin e kushteve ligjore, sipas nenit 148A të Kushtetutës dhe ligjit 97 të vitit 2016. Vendimi i bashkëlitet relacionit shpjegues dhe mund të ankimohet brenda 3 ditëve nga marrja e njoftimit. Gara e fortë për kreun akuzës do të zhvillohet mes 3 kandidatëve që vinë nga radhët e prokurorëve. Kryeprokurorja e përkohshme Arta Marku, vartësi i saj Ursian Çela dhe ajo e krimeve të rënda në apel Fatjuna Memçaj do të vijojnë garën për t'u nënshtruar intervistimin dhe pikëzimit nga ana e Këshillit. Procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për kryeprokurorin e ri ka ndjekur nga afër gazetarja Anduena Allabani, të cilën e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Anduena, mirëmbrëma. Çfarë ndodh me procesin tashmë që janë 3 kandidatë dhe kur mund të kemi një votim në parlament për kryeprokurorin e ri? Ariona, ajo që dihet është fakti që mbas ditës së nesërme do të llogariten 3 ditë pushim për Këshillin e Lartë të Prokurorëve për sa i përket garës tashmë të nisur për kreun e akuzës në Shqipëri. Pasi vetëm me zbardhjen e vendimit në faqen zyrtare të Këshillit të Lartë të Prokurorëve do të jepet kohë njërit prej të skualifikuarve të kandidatë në garën për prokuror të përgjithshëm për të ankimuar vendimin e Këshillit. Vetëm nëse zoti Alushaj do të shkojë në gjykatën administrative për të ankimuar vendimin e sotëm, atëherë do të përballemi me një tjetër shtys për sa i përket garës për prokurorin e përgjithshëm. Vetëm pas 3 ditësh, Këshilli do të nisë fazën e dytë, atë të intervistimit, pikëzimit dhe më pas dërgimit në kuvend të 3 emrave për përzgjedhjen e kryeprokurorit të ri të Shqipërisë, prokurorit të përgjithshëm. Në fakt, ajo çfarë nuk u tha brenda një ore në mbledhjen e Këshillit të sotëm të prokurorëve, ishte fakti që të gjitha analiza që është bërë zotit Alushaj është shfrytzuar pikërisht koha për të pritur një nga kandidatët për prokuror të përgjithshëm, Ursian Çela, i cili priste ankimimin në veting, në shkallën e 2 të vetingut. Këshillit i është dashur një kohë relativisht të gjatë për të hetuar të gjithë veprimtarinë profesionale të zotit Alushaj, pasi ai vjen nga shoqëria civile. Dhe Këshilli i Lartë i Prokurorëve ka luajtur atë punën e një mini vetingu në lidhje me këtë kandidaturë, duke skualifikuar atë pikërisht për një mosdeklarim të rregullt të aktivitetit të tij që nga dita e nisjes së punës si avokat, por edhe të kushteve të tjera që bien ndesh me nenet në kushtetut. Atë çka ju pat në kronik. Pra Anduena, mund të themi si përfundim që në qoftë se zoti Alushaj nuk e ankimon vendimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, brenda tetorit ne mund të kemi emrat në kuvend për sa i takon kandidatëve për prokurorin e ri, apo jo? Në qoftë se do të mbetemi asaj që është thënë nga kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorëve, Gent Ibrahimi, po në fund të tetorit do të kemi emrin e ri të prokurorit përgjithshëm të zgjedhur nga kuvendi. Anduena Allabani, të falenderoj për lidhjen direkte dhe informacionet që na përcolle. Do të kalojmë tani tek hapësira e zhvillimeve ekonomike. Shifrat e Institutit të Statistikave konsiderohen shqetësuese edhe nga dëshmitë e qytetarëve. Ata tregojnë se pavarësisht se punojnë, të ardhurat që sigurojnë janë të ulta dhe mjaftojnë vetëm për të ushqyer apo për arsimimin e fëmijëve. Shifrat shqetësuese të Institutit të Statistikave që dëshmojnë se 90% e familjeve shqiptare jetojnë për të ushqyer konfirmohen edhe nga vetë ato. Kryefamiljarët tregojnë se pavarësisht se punojnë, të ardhurat që sigurojnë janë të ulta dhe ato shkojnë kryesisht për ushqim dhe për shpenzime të tjera emergjente si arsimimi i fëmijëve. Kemi të përditshme ushqime, po janë të shtrenjta çdo gjë. 500 që ikën. Për ushqime? Janë veti 5 brenda. Ne na 200.000 lekë marrim të gjithë. Edhe urdhërosa na delën për të ushqyer, për të mbajtur familjen edhe për të paguar dhe qiran me borxhe. Ne duam vetëm të ushqemi, të tjerat si dalim dot. Marrim goxha, mund të harxojmë 100, 120 sipas në muaj. Për ushqime? Për ushqime, më shumë, më pak. Për nevojat familjare, për fëmijët, më shumë. Po çfarë shpenzojmë? Kemi gjitha për fëmijët shkollë. Shkolla që është shumë e shtrenjtë. Statistikat e detajuara të Instat tregojnë se pas ushqimit, familjet shqiptare shpenzojnë më shumë për qira, ujë dhe drita, pasuar nga grupi transport dhe shëndet.
ndërkohë për arsimin shpenzohet vetëm 3% e buxhetit mujor. Sa më shumë që një vend të shpenzoj për ushqim, aq më i varfër konsiderohet ai. Të dhënat e Eurostat rendisin Shqipërinë në vendin e parë në rajon për nivelin e lartë të konsumit për të ushqyer me 44% të gjithë buxhetit mujor të familjeve, teksa në vendet fqinje dhe në Bashkimin Evropian, kjo shifër është ndjeshëm më e ulët. Ekspertët rekomandojnë masa urgjente. Shqipëria shpenzon më shumë se të gjitha vendet e tjera për të ushqyer. Sa më i zhvilluar të jetë një vend, aq më i ulët është ky tregues. Të dhënat e Institutit Evropian të Statistikave tregojnë se në vendin tonë familjet shpenzojnë 44% të buxhetit të tyre mujor për ushqim, ndërsa pas nesh në rajon renditet Maqedonia e Veriut me 43.3% dhe Kosova me 40%. Ndërsa mesatarja e konsumit për ushqime në vendet e Bashkimit Evropian është vetëm 16%. Ekspertët rekomandojnë disa masa për të rritur nivelin e jetesës dhe zbutur varfërinë në vend. Të ndryshuar këtë situatë, unë them që gjëja e parë është që qeveria duhet të kujdeset që të promovojë një rritje të qëndrueshme ekonomike. Domethënë, për të thënë më thjesht, ata që flasun që rritja të mos vijë më nga shiu apo nga projekte mëdha që janë 2 vjet, 3 vjet apo që mbarojnë, po të rritja të vijë nga vendet e punës që me vlerë të shtuar. Për shembull, nëse do nxitet hapja e vendeve të punës në teknologjinë e informacionit, dhe këto vende pune, investimet e huaja që do sillen do të paguanin më shumë, domethënë do jepnin paga më të larta për punonësit. Në momentin që punonësit do marrin paga më të larta, atëherë do të jenë të prirur që të shpenzojnë më shumë për gjëra të tjera, domethënë nuk do jetojnë më thjesht për të ushqyer. E para herë duhet të jetë edukimi, sepse çdo lloj politike që vjen nga mbrapa nuk të hyn në punë nëse s'ka edukimi. Ka plot kërkesë për digital marketers, për programues, por nuk ka të tillë të edukuar. Ndaj e para gjë është edukimi, prioritet edukimi. Dhe e dyta është politika për tregun e lirë. Ky treg ka nevojë të liberalizohet. Familjet shqiptare i sigurojnë pjesën më të madhe të të ardhurave nga puna. Pagat në Shqipëri konsiderohen relativisht të ulta. Sipas të dhënave zyrtare, paga minimale është përcaktuar me ligj 26.000 lekë, ndërsa paga mesatare bruto vlerësohet në 52.000 lekë. Dalemi tek të tjera zhvillime. Mbi 460 tërmete kanë rënë në Bregdetin Adriatik pas 2 lëkundjeve të forta të 21 shtatorit. Sismologët thonë se vatra është ende aktive, por pas lëkundjet po vijnë duke u reduktuar. Krahas tërmetit që tronditi Tiranën dhe Durrësin është ende aktive dhe zona juglindjes në Korç, ku vijojnë lëkundjet, por me magnitudë të ulët. Vatra e tërmetit që tronditi Tiranën dhe Durrësin pas ditën e 21 shtatorit është ende aktive. Mbi 460 pas goditje janë regjistruar në 5 ditë pas lëkundjeve më të mëdha. Sismologët thonë se epiqendrat e tërmeteve janë shpërndar përreth zonës ku ndodhi ngjarja kryesore, por me magnitudë të ulët. Numri i lartë i pas goditjeve konsiderohet normal për specialistët, ndërsa situata sipas tyre po shkon drejt qetësimit. Dje kemi pas shumë pak tërmete, kemi një riaktivizim të vogël gjatë natës, flas në ritëm dhe në magnituda. Dhe mandej aktualisht vazhdon prap me një ritëm shumë të ulët të këtyre pasgoditjeve. Pra që do të thotë është drejt qetësimit plot. Shqipëria është vend me aktivitet të lartë sismik, ndaj dhe tërmete të tilla konsiderohen normale nga sismologët. Madje ata theksojnë se ngjarjet atmosferike, thatësira e gjatë apo përmbytjet, nuk kanë ndikim në dukurinë e tërmeteve. Tërmeti ishin dukuri nëntoksore, dukuri gjeologjike që ndodh në thellësitë të tokës. Vatra e tërmetit fundit ishte më shumë se 20 kilometra, kështu që nuk ka ndikim nga rreshtet atmosferike apo thatësira, e cila prek pjesën e sipërme le të themi, sipërfaqes korës tokës. Kanë ciklin e tyre të përsëritjes këtyre aktiviteteve dhe ndodhi që të kemi një tërmet të tillë. Shkenca e sismologjisë nuk ka arritur të parashikojë rënien e tërmeteve, vetëm pas goditjeve, specialistët analizojnë ngjarjet e ndodhura. Aktualisht në vendin tonë vjen aktiviteti sismik në 2 zona, në Bregdetin Adriatik pas tërmetit të 21 shtatorit dhe në zonën e juglindjes në Korç, pas tërmetit që u regjistrua në muajin qershor. Situata nuk është as pak e favorshme për presidentin amerikan Donald Trump. Kryetaria e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi njofton nisjen e procedurave të shkarkimit të presidentit. Ky hap pason raportimet se Trump i kërkoi ndihmë Ukrainës për të hedhur baltë mbi irzëvendës presidentin Joe Biden dhe djalin e tij. Por për të na dhënë më shumë detaje do të lidhemi tani me gazetarin e lajmeve ndërkombëtare Xhavahir Qerdaku. Xhavahir, mirëmbrëma.
Kemi goxha thënie gjatë ditës së sotme. Nancy Pelosi hap hetimet zyrtarisht, nga ana tjetër republikanët e kundërshtojnë, përfshi këtu edhe vetë presidentin Trump. Po, mirë mbrëma Erion. Pra pas shumë kohëve, demokratët tashmë kanë nisur hetimet për shkarkimin e presidentit amerikan Donald Trump. Deklaratën e bëri të ditur kryetarja e dhomës së përfaqësuesve zonja Nancy Pelosi. Pas shumë kohësh, pra demokratët janë bindur që presidenti mund të ketë bërë diçka që shkel ligjet amerikane apo normat e sjelljes të një presidenti dhe kanë menduar dhe po shqyrtojnë në komisionet e tyre në Senat apo në Kongres, po shqyrtojnë mundësinë e një shkelje të tillë. Rasti më konkret është biseda telefonike zhvilluar nga presidenti Trump me presidentin e Ukrainës, zotin Zelinski, ku Trump i kërkon që të hap hetimet nëse Biden, pra rivali i tij politik, nëse Biden ka kërkuar që të mbyllen hetimet për një kompani gazi në të cilën punonte edhe i biri i tij si këshilltar. Gjevahir, duhet ta pranojmë këtu faktin që jemi në fushat elektorale tani më pasi vitin tjetër kemi zgjedhjet presidenciale në Amerikë dhe kjo nuk është as pak e favorshme për presidentin Trump. Por sot ka ndodhur një tjetër gjë. Vetë administrata e Trump ka publikuar transkriptet ku kjo gjë tani më vërtetohet, një material prej 5 faqesh. Çfarë na thot ky material dhe si shfaqet aty presidenti amerikan? Në material faktikisht që nuk është as pak i favorshëm për Trump, pasi është e gjitha bruto, pra ashtu siç ka ndodhur, është publikuar e gjitha. Në të, presidenti Trump i kërkon homologut Ukrainas që t'i bëjë një nder pra të hapë hetimet për Joe Biden. Gjë e cila ndoshta nuk është edhe normale, një sjellje normale për një president, mirë po nuk mund të ketë edhe shumë implikime për presidentin Trump, pra ky zbulimi i këtij transkripti. Megjithatë, ajo që thot Trump është tekstualisht më bëj një nder, hap hetimet për Biden lidhur me mbylljen e disa hetimeve që mund t'i ketë kërkuar Biden, pra autoriteteve të Ukrainës lidhur me një rast korrupsioni që lidhte kompaninë në të cilën punonte i biri i tij në Ukrainë, pra. Gjevahir Qaraku, të falenderoj për këtë lidhje direkte dhe informacionet që na përcolle. Në fakt do mbetemi te ky lajm dhe do ndjekim një material që vërteton gjithçka për sa folëm deri tani. E zeza mbi të bardh, administrata amerikane publikoi transkriptet e një bisede telefonike mes presidentit Donald Trump dhe homologut të tij Ukrainas, Volodymyr Zelinski, dhe natyrisht nuk ndihmojnë pozicionin e kreut të shtëpisë së bardhë në hetimet e nisura nga demokratët për shkarkimin e tij. Në dokumente konfirmohet se Trump i kërkoi Zelinskit me 25 korrik që të hetoj kandidatin demokrat për zgjedhjet presidenciale Joe Biden, nëse kërkoi mbylljen e hetimeve për korrupsion ndaj një kompanie ukrainase gazi, në të cilën punonte dhe djali i tij. Ka shumë për të folur për të birin e Biden, dhe që Biden e ndali ndjekjen penale dhe shumë njerëz duan informacion për këtë çështje, prandaj çdo gjë që mund të bënin me prokurorin e përgjithshëm do të ishte e vlefshme. Ma bëj këtë nder, vijon presidenti amerikan. Telefonata u bë pasi Trump kishte urdhëruar qeverinë amerikane të ngrinte rreth $391 milion ndihmë amerikane për Ukrainën. Kjo ka bërë që demokratët të hapnin procedurat për hetim shkarkimin e Trump. Kreu i shtëpisë së bardhë këto zhvillime i cilëson një gjueti shtrigash. Thjesht që ta kuptoni, kjo është gjuetia e shtrigave më e madhe në historinë amerikane, ndoshta edhe në të gjitha historitë, është diçka e turpshme. Presidenti amerikan mohon të ketë bërë presion të drejtë për drejtë ndaj Ukrainës lidhur me këtë çështje. Teksti i bisedës i publikuar pas një modifikim tregoi ndër të tjera që Trump i kërkoi Zelinskit që të kontaktoj prokurorin e përgjithshëm William Barr dhe avokatin e tij personal Rudo Giuliani për t'i shkuar deri në fund hetimeve ndaj Biden. Dalemi tani tek zhvillimet sportive. Boks, shtohen misteret e vdekjes tragjike të Boris Tanchov, bullgarit, që u shfaq si boksier në turneun e qytetit të Shkodrës. Miku i tij, Ruslan Nikolov, tregon se viktima u forcua nga trajneri personal të merrte një ampull me një substancë të panjohur përpara ndeshjes.
Një tjetër misteri shtohet vdekjes së bokserit Boris Stanchov në Shkodër, bullgari që në Shqipëri doli në ring me emrin e një bokseri tjetër sepse nuk kishte licencë, sipas deklaratave të shokut të tij të ekipit. Përpara ndeshjes kishte marrë një ampull me një substancë të panjohur. Trajneri dha një ampull me përmbajtje të panjohur për të cilën nuk kam dieni. Kjo ndodhi për ta dobësuar në mënyrë që të humbiste, por ai nuk pranoi ta pinte. Gjithsesi përbërësi ampullës ju hodh në një gotë ujë dhe Boris piu gjysmën. Ky ishte detaj rënqethësi zbuluar nga shoku i tij Ruslan Nikolov, që mund të tregojë shumë për ngjarjen. Ndërkohë trajneri i ekipit kombëtar të boksit amator Zef Gjoni u shpreh në lidhje me ngjarjen e rëndë se trajneri personal i Boris Stanchov duhet të kishte ndërprerë ndeshjen që pas simptomave të pazakonta të shfaqura nga viktima. Një gabim tjetër tani është se në rundën e dytë ai kur ka shku në pushim, ai ka qit nga goja ka qit gjak, edhe e qysh aty tani ai ishte dashme ndërprerë ndeshjen, por kështu ishte e shkruar, kështu ndolli. Ka ndodhur identik, ka ndodhur kjo gjë, ka ndodhur në Greqi. Aty kam kanë të pajnë nesh një Macedonës me një, nuk e mojnë me në çfarë boksier, pa në rundën e dytë, identik si kjo, pa goditje, pa zja, ai dish fjet në ring. Misteri ndarjes nga jeta të bokserit bullgar me identitet të dyfisht vazhdon deri në publikimin e rezultateve të ekspertizës mjekoligjore. Aty pritet të përcaktohet shkaku i vdekjes dhe substanca e përdorur nga Boris Stanchov. E gjendur përpara këtyre fakteve, familja e Boris Stanchov kërkon tani më dënimin e trajnerit i cili shihet si shkaktari i ngjarjes fatale për djaloshin 21 vjeçar. Familja konfirmoi se trajneri, arratisur me urgjencë nga Shqipëria, u dorëzoi 400 euro dhe 2 karta të identitetit që bokseri i ri përdorte. Tragjedia e djaloshit që duelonte në ring si boksier me një tjetër identitet i ngjason një afere korrupsioni dhe dopingu. Prindrit e Boris Stanchov akuzojnë në mënyrë të drejtë për drejtë trajnerin e djaloshit 21 vjeçar, Vensislav Georgiev, i cili pas ngjarjes fatale u largua menjëherë nga Shqipëria. Trajneri na solli 400 euro dhe 2 karta identiteti. E pyeta si është e mundur që djali im duelonte në ring me një tjetër emër. Mu përgjigj se nuk ishte në dieni të kësaj çështje, por ai ishte trajneri i djalit tim, Boris, dhe jo Isus. U thuan së bashku dhe trajneri e një boksierin që i për në ring. E donte këtë sport dhe dëshironte të bëhej boksier profesionist. Më thoshte gjithmonë, babi do t'jemi lumtur, nuk e imagjinon në çfarë niveli jam. Ndërronte të bëhej si idhulli i tij, 2 herë kampioni i Europës, Kubrat Pulev. Nuk besoi se në moshë aq të re do të përdorte substanca. Edhe Isus Velichkov, identiteti të cilit përdori nga kushuriri Boris në ring, komentoi ngjarjen dhe kërkon dënimin e përgjegjësve. Prej një viti, Boris i përdorte emrin tim. Më siguroi se nuk kishte problem dhe trajneri e dinte. E bënte sepse nuk donte të kishte asnjë humbje në ring në emrin e tij. Pas kësaj tragjedie shoh shumë parregullsi. Si u sigurua licenca në emrin tim, kur nuk jam marrë asnjëherë me boks, por me futboll. 3-4 ditë para duelit, Boris më erdhi në shtëpi, më mori kartën e identitetit dhe më tha se kur të kthehej, do të festonim së bashku. Familja e boksierit që humbi jetën gjatë eventit në Shkodër konfirmoi se ka njoftuar policin bullgare dhe çështja është nën hetim. Është momenti të njehemi me parashikimin e motit gjatorëve në vijim dhe për këtë na ndihmon Jona Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Në fakt që sonte gjatë natës do të kemi rikthim të vranësirave në territorin shqiptar, po ashtu ureshjet fillimisht do të shfaqen në zonat veri perëndimore, më pas gradualisht gjatë orëve të natës, por edhe mëngjesin e nesërmë, rreshtet përfshin të gjithë zonat veriore dhe më pak qendrën. Gjatë ditës së nesërme, rreshtet mbeten prezent kryesisht në veri dhe në qendër dhe shumë më pak në zonat jugore të territorit. Vonë orët e pasdites presim përmirësim gradual të kushteve të motit, duke bërë që në mbrëmje të rikthehen kthjellimet në të gjithë territorin shqiptar. Temperatura do të ulen lehtë në zonat me rreshje, kryesisht në skajin verior, por edhe në zonat lindore, ndërkohë kemi një rritje të ndjeshme të temperaturave gjatë orëve të mesditës, kryesisht në skajin jugor të Shqipërisë, ku pritet maksimumi të ngjitet sërish mbi 30 gradë Celsius. Ndërsa kontinenti evropian për ditën e nesërme vijon me kthjellime në zonat veriore dhe pjesën më të madhe të zonave lindore, ndërkohë për disa ditësh, por edhe për ditën e nesërme mbeten prezente në brigjet perëndimore vranësira të fuqishme dhe rreshje të erëpashershme, të cilat do të jenë në formën e rebesheve. Po ashtu gradualisht gjatë mesditës së nesërme rreshjet
nga skaji perëndimor, do zhvendosen gradualisht drejt zonave qendrore, por jo në të gjithë qendrën, në zonat të caktuara të qendrës, si edhe në pjesë më të madhe të gadishullit të Ballkanit. Temperaturat nesër do të rriten në zonat perëndimore, por edhe në pjesë më të madhe të Europës së jugore, ndërkohë kemi një rënje të lehtë në verilindje dhe shumë më pak në juglindje të kontinentit. Ky është informacioni i moti për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkëmirupafshim. Dhe me parashikimin e motit kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, por para se të ndahemi, ju sjell edhe një herë në vëmendje titujt kryesor. Partia Demokratike kërkoi ngritjen e një strukture të posaçme me ndërkombëtarët për reformën zgjedhore në tryezën organizuar nga OSBE, propozimi që përjashton deputetët zëvendësues të Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim nuk bind ambasadorin Boshart. Lulzim Basha fajsoi Edi Ramën për dështimin e dialogut mes palëve politike për të argumentuar pjesëmarrjen e opozitës në tryezë. Basha u shpreh optimist për mbështetjen e ndërkombëtarëve ndaj propozimeve për reformën zgjedhore. Këshilli i lartë i prokurorisë kualifikon nga gara për kryeprokuror Lulzim Alushajn, i cili nuk plotson kriterin e eksperiencës mbi 15 vite si jurist, vijon gara për Markun, Çelajn dhe Memçajn. Nancy Pelosi njofton nisjen e procedurave për shkarkimin e Trump. Demokratët pretendojnë se presidenti kërkoi ndihmën e Ukrainës për të hedhur baltë mbi ish-zëvendës presidentin Joe Biden dhe djalin e tij. Shtohen misteret e vdekjes tragjike të boksierit Boris Stanchov. Miku i tij Ruslan Nikolov tregon se viktima u forcua nga trajneri personal të konsumonte një substancë të panjohur përpara ndeshjes. Vizitoni faqen tonë të internetit a2cnn.com për të gjitha zhvillimet të përditësuara në kohë reale. Shkarkoni aplikacionin tonë në App Store dhe Play Store, na ndiqni gjithashtu në rrjetet sociale. Bashk ndajemi këtu. Faleminderit për vëmendjen dhe natën e mirë.